personazh dhe ka qenë Ilir Verenozi fenomeni se me këtë do pinte kafe ai, a do pinte me Berishën apo me Ramën. Dhe ç'ishte gjithë kjo tendencë dhe konsistencë e Ramës se oj dua Verenozin kafe o s'ka. Ka që rëndësishëm duket Verenozi dhe ai shërben pjarit politik? Ilirin e njoh personalisht, nga që tifozët Skënderbeu. Po e njeh nga për shkak të futbollit, po. I kam bërë një speciale në kur luante Skënderbeu me Dinamon e Kievit në dyert të mbyllura në rrugën e Korçës, sepse është karizmatik. Shiko, mua më pëlqen kjo qasja. Pra, përveç mungesës së debatit shumë serioz, politik, ekonomik, social, sportiv, që është katastrofë, është fatkeqësi që nuk e kemi, është fatkeqësi, dhe kjo gjë duhet bërë me ligj, që të dyja palët të bëjnë debate publike minimalisht nga 10-15 secila për çdo fushë, ta zgjidhin vetë televizionin. Kjo qasja tjetër, që këta e bëjmë qef, si puna e fenomeni Verenozi, është shumë i bukur. Një njeri duke ndejt punë të vetë, bëhet karizmatik, bëhet hero, delshë, trumën e tjere. Në botë, njërës tillë, për 4 vite bëhet senator mo. Zelenski është sot i pari i vendit në Ukrainë vetëm se luan një film, apo jo, për presidentin. Nëse Verenozi e merr seriozisht gjithë të turmën shkon sa bukur, gjithë turma shef atë. Dhe që emocioni është atë. Unë flas me ty tani me njëri tjetrin dhe kënaqem. Imagjino kish përballë një tren e veta që të çojë me vëmendje. Kështu që Verenozi mund ta konsideroj këtë gjë për një aksion politik. E bukur, por problemi qëndron këtu që Verenozi, pavarësisht të gjithave, tregoi që unë do jem solid me Partinë Demokratike, do jem opozitar dhe po erdhi edhe Berisha tha po shtetun edhe Berisha do i shkoj deri për plas deri do i them ore ma bëj pensionin 200.000 lekë. Pra Verenozi në kuptimin të sensacionit përfaqëson njeriu në thjesht, jo njeriu të interesuar të angazhuar për politikën. Nga vlera e një pensioni, mos seriozisht e ke. Po pse ti mendon që nëse pensioni sot është 100 euro në muaj dhe ne ja shtojmë 100 euro gjithë pensionistë të cili hallet e tyre u zgjidhen më? Jo. Ne dim shumë mirë si mbajnë pensionistët, me kursime dhe me fëmijë. Po fëmijët me fëmijë çka kursimesh? Po, jepu ca thëri me kohë. Pastaj. Ku ka ndonjë pensionist që ka kursime në Shqipëri o Gjergje? Pjesa më e madhe e pensionistëve mbajnë vetëm nga fëmijët. Ose jetojnë në një lloj forme minimaliste fare. 80% kjo. Shko, mua bëjti pensioneve shumë i gjerë dhe i gjatë, ja specializën më e parë. E di që më duket elegante të kjo pjesa e Verenozit, që njerëzit që kanë të etur për fenomene tilla. Nuk duan më ndoshta të shojnë ato të shkuarës. Imagjino Pandeli Majko, nuk kam asgjë për zotin. Po Flamur Noka, çfarë do thot Flamuri? Çfarë do thot Flamur Noka akoma në politikë ose Albana Vokshi? Do thot gjë Flamuri ty? Omar si Pandeli Majko ka qenë rastësisht i zgjedhur nga partia, jo i votuar nga populli, kryeministër i vendit në mijëvjeçarin e shkuar, kur Amerika bombardonte Serbinë. Po na duhet tani më, me gjithë respektin Pandeli Majko. Tritan Shehu ka qenë kryetari i Partisë Demokratike, apo jo, në vitin 96, Aleksandr Meksi ka qenë kryeministër, mos gaboj ti atë, kur shkonte negocionte në Lushnjë dhe ktheheshte nga Lushnja me preshmër burr. Për çfarë na duhen më këta njerëzit në sot? Këta njerëzit e dy po ta mbëndin në shkollë, tu japin mësim brezave të rinj se si nuk do të përfundojnë nga presh, për shembull. Për ta. Kjo, çfarë po na duhen këta njerëz ne? Ama, Marsin. Kam parë deputetët e rinj, listat e hapur që dalin në Facebook apo për Instagram e tjerë. Plak është katastrofë. Ata njerëz janë të pashkolluar. Një kandidat e thoshte që ne duhet japim një rrogë. Jep edhe rrogën ajo, diku te 800 euro çdo gruaj që i shpiqet ta blej vetë fustanin. Ai nuk keni arritur apo ditën e televizor këtë gjë. Një tjetër fliste, ora këta nisi flasin ta flasin gjithë, e kanë të ardhmën e shtetit në dorë, se është më thjesht që do të jap ty, e pasi viti ardha mbaron. Ha? Po. Nuk kanë as fantazi më, sepse nuk ka harruar që shteti nuk është aty për të ndihmuar njerëzit. Si shteti është aty për të menaxhuar. Shumë e drejtë. Bën administrimin. Nuk bën prestigjatorin që i shton. Kur Duka erdhi president federate në 2002, që mund të i vogël fakt 20 vjeç atëherë dhe nuk i njihsha këto koncepte shumë ekonomike. Kështu dhe i bëra një intervistë. Dhe i thash, familja i thash, president që erdhi nga bota e biznesit të futbollit, se futbolli ka nevojë për para, i thash edhe na duhet ca para nga ty. Para tha. E gjejta, nuk kam marrë këtu tha për të dhënë para futbollit, nuk kam marrë këtu për të menaxhuar paratë e futbollit. Shumë Gjergji, ty vetë, sepse s'do të mbaj gjatë, sepse më thej që ke edhe diçka për të vizur dhe pyetjen e fundit që kam për ty është kjo.
si e shikon ti 4 vjeçarin e ardhshëm, ose më saktë si e shikon rezultatin mbas zgjedhjeve dhe çfarë na pret 4 vjet të ardhshme? Në varësi të dënave që ketin sondazhet për çmërive. Gjërat nuk i ndryshojnë dot më. Për sa kohë Berisha do të jetë kryetari i Partisë Demokratike, Rama do të jetë kryetari i gjithë shqiptarëve dhe presidenti apo kryetar ekonomik i gjithë shqiptarëve, sepse kështu do matematika, nuk është se. Po. Duke dashur të fitojë vetë ndihmoj kundërshtarin, gjë të tillë. Rama do të vazhdojë me misionin e tij për të hyrë në histori, për të ndërtuar, ku diun, aeroporte, stadiume, muze kombëtar etj. Dhe për të vënë emrin e tij në histori, për të shuar pjesën e fundit të historisë, por kjo është temë tjetër gjë. Dhe njerëzit do të vazhdojnë të buburojnë në mungesë të sistemit të askush nuk paguan taksa, ndimet janë gjitha të vogla, të vëshet janë gjitha të vogla. Shteti thot nuk kam lek sepse individi nuk paguan, individi thot nuk kam lek sepse shteti vjen. Të gjithë do vazhdojmë me këtë ciklin kështu, të gjithë do buburojmë nga diçka. Askush nuk do vdesi, ndoshta do bëhemi pak më mirë. Dhe në fund të ditës do të shohim pastaj që kur ta marrim atë pasaportën europiane që Rama ne ka premtuar dhe ne do ta marrim me të apo atë, do kuptojmë që ai nuk është fundi i një cikli, por është fillimi i një cikli të ri. Ku aty pastaj nuk ka më vonë, as për Ramën, as për Berishën, por ndoshta as për këta të vegjëlit që Luiz Elli në Big Brother do thoshte ndonjëherë çapaçula. Dakor, Gjergji, të falenderoj zakonisht. Të uroj një fundjavë të mbarë dhe një ditë të këndshme me angazhimet e tua. Ishte kënaqësi dhe do të kemi javën që vjen më gjatë, sepse sot ishe me angazhime. Ka shumë Mirupafshim. Mirë miq, kjo ishte pjesa hyrëse e emisionit TikTok, pjesa parë, në cilën ne kishim Gjergj Stefën, një nga analistët më të mirë si të futbollit dhe si të politikës, pasi edhe vetë politika është një lloj futbolli dhe një lloj ndeshje dhe strategjie, dhe do kalojmë në pjesën e dytë me një pas një shkëputje shumë të shkurtër me zotin Skerdian Dhuli, i cili ka qenë edhe dje në takimin që ka bërë Partia Demokratike dhe Partia në zonën e Boshit, i Marrës, Vlorës, dhe një nga antarët e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe një nga figurat i cili është shumë aktiv gjatë gjithë vitit, jo vetëm gjatë kohës së fushatës me analizat e tij. Shkëputemi shkurtimisht dhe lidhemi prapë për pjesën e dytë me Skerdian Dhulin. Ripërshëndetje miq, ja ku erdhëm në pjesën e dytë të emisionit. Në këtë pjesë të dytë, siç anonçova pak më përpara, kam kënaqësinë të kem mikun tim Skerdian Dhuli, një nga analistët më të mirë, i cili pret djathtas dhe që ka shprehur mbështetjen e tij ideologjike dhe ka qenë antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Skerdi, përshëndetje. Faleminderit. Si je? Je në radhë parë mbas këtij fillimi fushate, mbas takimeve me doktorin, si je politikisht? Je më i bindur drejt fitores apo je skeptik? Versioni i parë në mënyrë absolute, sepse ardha e doktorit ditët e fundit në të gjithë qarkun e Vlorës në një farë mënyrë, e ka rienergjizuar jashtë mase strukturën e Partisë Demokratike në tërësinë e vet, dhe në mënyrë absolute ka sjell në fushbetejën politike një fashë elektorale e cila prej gati 10 vitesh nuk ishte aktivizuar, ndoshta kjo edhe nga fakti që Partia Demokratike, sidomos në Bashkinë e Marrës, ndoshta prej vitit 2017 nuk ka pasur një kryetar të saj ta vizitonte në fushat elektorale. Ne nuk kemi pas një kryetar aktiv në 2021, në 2019 kryetari u çmendiku nga zgjedhjet, në 2017 nuk kujtoj, po sidoqoftë shumë e largët si kohë dhe në gjithë këtë periudhë vendi i leadershipit politik në këtë bashki sidomos ishte lënë Edi Ramës dhe siç thotë populli këtej nga lumi Vlorës, Edi Rama livadhiste siç dëshironte. Me ardhen e doktorit në Himar dhe në Borsh, shumë e rëndësishme edhe kjo e fundit, ne pam një tjetër dimension politik, pam një tjetër fashë elektorale njerëzish në terren, pash njerëz nga doktorit në Himar apo në Borsh të cilët në dekadën e fundit nuk janë dukur në fushata elektorale, ose njerëz që kanë 35 vite që votojnë Partinë Socialiste dhe për shkak të babëzisë së pushtetit i shoh të angazhuar në një vot demonstrative anti-Edi Ramës. Pra, si thuash, ky revanshi i doktorit i Partisë Demokratike në tërësi, i koalicionit opozitar në qarkun e Vlorës, do të sigurojë të paktën një mandat më tepër, dhe kjo është e sigurt. Dakord, po këto janë perceptimet e njeriu i cili është angazhuar politikisht, ndërkohë perceptimet e sondazheve, të cilat gjykojnë më ftohtë,
nuk thonë të njëjtën gjë. Rezultatet e sondazheve nxjerrin të preferuar dhe fituese Partia Socialiste me 71 deri 75 mandate dhe Partia Demokratike shkon nga 51 deri 55 mandate. Atë si ka mundësi, ndërkohë që ti thua që gjendja në terren ka këto ndryshime dhe na merr si kampion Vlorën, ndërkohë që realiteti i sondazheve dhe sondazhet në emisione dhe në televizione që nuk janë të anuar majtas, ë? Kemi në televizione që janë neutrale ose djathtas dhe dajt prapë një rezultat. Si ka mundësi, mund të ma shpjegosh? Skerdi? Sondazhet në Shqipëri janë tërësisht të pabesueshme, sepse fakti që ato lejohen të dalin do të thotë që ka një porosi nga Edi Rama. Kam një shembull konkret. Në zgjedhjet e 2023-shit, kur unë në një farë mënyrë bashkëkoordinoja zgjedhjet të Partinë Demokratike në Bashkinë e Himarës, një televizion nga këto që nxjerr sondazhe nuk lejohej të nxirrte sondazhin për Bashkinë e Himarës. Sondazhi për Bashkinë e Himarës na nxirrte ne fitues. Por televizioni nuk lejohej ta nxirrte. Atëherë? Pra, çfarë ndodhi? Nuk lejohej nga Edi Rama. Do me thënë, sondazhet që dalin sot janë të pabesueshme për shkak se ne e dim shumë mirë, mediat i financon drejt për së drejti Edi Rama. Unë e ti jemi njohës shumë të mirë të komunikimit. Nuk mund të themi ne që një parti e re sapo krijuar fraksion nga Partia Demokratike do dalë 7% thjesht se pronari i saj financon televizione të caktuara dhe sondazhet e këtyre televizioneve na nxjerrin këtë parti me grup parlamentar. Kur jalla po për mandatin e vet. Ne të lutem shumë, i marrin me si thua, me të rezerva këto sondazhet i dalin se edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në të dy proceset zgjedhore të Donald Trumpit, sondazhet dështuan dhe do dështojnë edhe kësaj radhe edhe në Shqipëri. Pra, pse besoj unë, shiko, Marsit. Dëshë të lexoj rezultatet se dalin sondazhet, por po dëgjoj analizën. Atëherë, të shpjegoj disa gjëra. Pse besoj unë që Partia Demokratike në qarkun e Vlorës ka një mandat në tepër? Së pari është koalicion të opozitar. Në 2021 kishim shumë vota jashtë koalicionit që u dogjën për çështje sistemi, kësaj radhe nuk e kemi më. Së dyti, babëzia e qeverisë do të marrë një votë të madhe kundër. Nëse qeveria, Edi Rama personalisht, se Shqipëria nuk ka qeveri, ka thjesht një kryeministër dhe disa njerëz të tjerë që thjesht filmosin dhe kur vjen dita shkojnë në burg. Nëse Edi Rama vendos të thajë për ujë 37 fshatrat të lumit Vlorës dhe lumin e Shushicës, ta devijoj duke e tharë e ta çojë tek resortet e tij, e të oligarkëve të tij në Jalë, në Dërmi dhe në Palas, si mendoni ju që do reagojnë këta njerëzit të cilët ju heq ujë? Do të reagojnë në votë kundër, mëse jeni çerë, nuk bëhen dot. Atë votë që ka nuk e hapin Edi Ramës në një mas të madhe. Në vijën bregdetare, po si mund të marrë Edi Rama votë në vijën bregdetare kur nuk ka lënë metër tokë në vijën e parë pa e grabitur? A dini ju që nga Semani në kep të Stillos, pra i gjithë territori i bashkisë Himar, i qarkut Vlorë, bashkit Vlorë, Himar dhe Saran, a e dini që ujrat e zeza i derdhin në det? Flet Edi Rama për turizëm, ndërkohë që të gjithë ujrat e zeza zbarkojnë në det. Si mendoni që do reagojnë njerëzit në këtë rast? E di si del nga sondazhet. Nga sondazhet del në qarkun Vlorë, Partia Socialiste merr 9 mandate dhe Partia Demokratike me aleatët 3 mandate. Totali 12 mandate, mesatara e votave për deputet është 9 deri 10.000 vota. Kjo është fyerje për logjikën normale të cilit do prej nesh që e dëgjon. Sepse Partia Socialiste në qarkun Vlorë në 2021 kishte Edi Ramën në pjesë të listës dhe me zi mbajti mandatin e 8 duke djegur votat e ish-LSI-s. Pra, nga 2007 në 2021 Partia Socialiste në qarkun e Vlorës ka rënë 6.000 vota. Më pak. Është me shqip. Nga 66.000 në 9.500. Pra është 6.000 ca vota më pak. Kjo mas rënjeje, 4 vite më vonë do t'jetë gati 2 fish. Dhe nga ana tjetër,
kur ishte Edi Rama në listë, pra kur gjithë shtetit barkonte këtu sepse duhej mandati i Edi Ramës, ata mezi morën mandatin e 8 për shkak se dogjën votat e LSI-s. Si do rriten tani kur Edi Ramën se ka në këtë listë? Dhe për më tepër, kur babëzia e kur korrupsioni e burgjet janë mbushur plot, janë faktor determinant në zgjedhje. Është e pashmangshme vota kundër Marsit. Përveç faktit që Partia Demokratike ka një listë shumë të mirë, një program gati perfekt. Pra, një koalicion të gjerë që nuk lejon vota të rrjedhin, atëherë si mund ta pretendosh që këto sondazhe të paguara nga Edi Rama do dalin reale? Edi Rama kur e ka nisur këtë fushatën elektorale këtu e 6 muaj më para, foli për 80 e kusur mandate. Sot flet për 71-shin magjik. Pra nga 81 deri në 85, pra shifra e 3 parlamentare, ka zbritur tek 71-shi dhe ai e di shumë mirë pse ka ndodhur kjo. Sepse Edi Rama në datën 11 maj nuk ka shans politik dhe matematikor të nxjerrë 70 mandate i vetëm. Që do të thotë Edi Rama pas 11 majit është opozit. Shtojmë dhe një element tjetër që nuk është kampionuar as vota diasporës. Se është dhe një element i rëndësishëm dhe vota diasporës, e cila në sondazhe nuk dihet. Dhe të falenderoj sepse edhe unë e bëra lloj e bëj këto analize pa e marrë si element, e kuptoj. Tani si e mat ti? Po mirë. Si e mat ti për shembull emigrantët e qarkut Vlorës, ku shumica se vinë vetë me makina apo me autobuza. Si e mat? Si e nxjerr analizë drejt. Partia Socialiste thjesht sepse paguan Edi Rama televizionet. Po televizionet tona nuk lejohen ta nxjerrin një sondazh nëse je ti fitues. Shumë e drejtë, kjo është e drejtë. Shiko, nuk mund ta them televizionin se nuk më takon. Dakor. 23 për Bashkinë e Himarës nuk u bllokua pa qëllim. U bllokua sepse fitues ishte Partia Demokratike. Pik. Po. Pra, dhe që fitonim ne në Bashkinë e Himarës, nuk u lejua publikohej sondazhi se Bashkia e Himarës ishte me interesa madhore për grabitjen e pronave nga Edi Rama dhe pushtetarët rreth tij. Po. Marsit, të lutem, nuk mund ta dhe ma refuzo këtë kohë televizive të merrem me sondazhin që i paguan Edi Rama kur unë jam çdo ditë në terren. Pa ti thua, unë jam vetë personalisht sondazhi më i mirë, se shikoj terrenin thua ti, nuk kam nevojë për dhëna që i nxjerrin tjerat. O i nderuar, sondazhi im është terreni. Sondazhi im janë grabitjet qeveritare. Sondazhi im janë problemet e banorëve. Sondazhi im është programi i Partisë Demokratike. Tani, si mund të pretendosh që pas 12 vjetësh, do rritet Partia Socialiste kur nga 2017 në 2021 në ran 6.000 vota. Ran 6.000 në nivel qarku. Në 2017 kishin 66.000, në 2021 kishin 59.500. Ora për më tepër, e drejtë është për më tepër që imagjinon në Amerikë për shembull, ti e di sondazhet nxjerrin gjithë fitues Kamala Harris, kur flasin për vendin më demokratik në botë që ne e marrim si model, pastaj po ngelin Shqipëri që mos. Shiko, unë e konsideroj veten njeri me goxha nivel politik. Është fyri për cilin do prej nesh, që të marrë në konsiderate e ndoshta edhe ta harxojmë këtë kohë të vyrë televizive, të merremi me çfarë thotë Edi Rama. Edi Rama sot është thyer në një banalitet të madh, është thyer në një rrezik social, është thyer në një thyes të madh për kategori të caktuara të shoqërisë. Unë nuk mund t'ia fal kurrë Edi Ramës thyerjen që ka bërë për fëmijët dhe për personat të cilët kanë atë fenomen autizmit. Po, që është një lloj